Policia e Pukës ka vënë në prangë shtetasin Prend Marku, 54 vjeç banues në fshatin Gjegjan, pasi ka plagosur me thik bashkëshorten e tij, 47 vjeçaren GJELA Marku, e cila ndodhet në spitalin e Lezhës jashtë rrezikut për jetën. Burimet nga policia bëjnë me dije se shkak është bërë një zënë në familje për motive xhelozie, dhe se 54 vjeçari Marku ka qenë person i dënuar më parë. Policia e Kosovës ka vënë në prangë dy shtetas shqiptar, VRASëS me PAGESë, duke parandaluar kështu krimin e radhës. Burimet nga forcat e policisë së Kosovës bëjnë me dije se dy shqiptarët ishin paguar 40.000 euro nga një kosovar për ekzekutimin e një personi tjetër në Kosovë, emri i të cilit nuk bëhet i ditur. Në prangë kanë rënë shtetasit me inicialet BG nga Kosova, SD dhe NM shtetas shqiptar. Në momentin e arrestimit tek i dyshuari i parë është gjetur armë zjarri pistolet e tipit TT. Dhe një karikator me 8 fishek. Ndaj të dyshuarve janë lëshuar vendime mbi dalimin prej 48 orësh për të vazhduar me procedurat të tjera hetimore. Një automjet është përfshirë nga flakët mbrëm pranë Ministrisë së Jashtme, ku edhe ishte parkuar makina. Fatmirësisht nga flakët nuk ka patur të lënduar, ndërsa makina është shkrumbuar totalisht. Burime nga policia bën me dije se shkak ka qenë një defekt në automjet.